Zëri i rinis. Rini e Krishtit do të shkojmë me krah, do themi predikim që Zili na fal, na pregji dhe u me dëshirë të zjarr, dhe ne u nisëm me agimin në mëngjes. Të dashur dëgjues të Radios Ngjallja, jeni në FM 88.5 MHz Tiranë dhe Durrës, FM 88.7 MHz Korçë, FM 93.4 MHz Elbasan, FM 88.7 MHz Fier. Gjithashtu mund të na ndiqni dhe në websajtin ton radiongjallja.org. Në emisionin e sotëm do të flasim për përtesa për punët shpirtërore dhe paragjykimi. Sepse u nis prej vendit të keq, njerëzia u përujnë dhe nuk duroi më, dhe dagët si vish lopata thyena, por me dritën e Paragjykimi. Asgjë nuk kushton më lirë se sa një fjalë e mirë. Janë të shumta problemet me të cilat përballet shoqëria sot. Midis të tjerave, urrejtja dhe krimet janë dy nga shqetësimet më të mëdha. Urrejtja dhe krimet kundër origjinave etnike ose racore dhe përkatësisë fetare janë mjaft të dukshme në ditët tona. Më e keqja është se këto mospëlqime mund të drejtohen tek gjithkush pa ndonjë arsye. Paragjykimi mund të jetë i rrezikshëm, delikat, i ndërgjegjshëm, i pandërgjegjshëm, i fshehur ose i hapur. Për këto arsye, paragjykimi është një faktor mjaft i vështirë për t'u anashkaluar. Shumë persona në botë janë akoma duke vuajtur nga ky fenomen, i cili duket mjaft i vështirë për t'u shkullur nga mendjet dhe zemrat e njerëzve. Sipas Zoraida Martinez, paragjykimi asnjëherë nuk duket si fatkeqësi, por si budallallëk, sepse paragjykimi është një ide e paramenduar dhe nuk është logjike. Për këtë arsye, të paragjykuarit është i shkrifët dhe i trash. Sipas Carol Wade dhe Carol Tavris, paragjykimi është i përbërë nga një stereotip i fortë dhe negativ, i paarsyeshëm dhe dashakeqës, kundrejt një grupi ose individëve. Shumë ide ose opinione pranohen ashtu siç thuhen nga ambienti që na rrethon, familja ose rrethi shoqëror. Kështu, paragjykimi nuk vjen si rezultat i një observimi të kujdesshëm e të mirëfillt, por është dështimi ynë për të kuptuar e pranuar të tjerët si ata janë. Në jetën tonë të përditshme, jemi mësuar të dëgjojmë shprehje si katundar, jevg, malog e shumë të tjera. Është fare e thjeshtë të testojmë veten tonë, sa prej këtyre shprehjeve përdorim në ditë, ose edhe të tjera, e të kuptojmë sa paragjykues jemi. Duke ju referuar sërish Wade dhe Tavris, janë 3 faktorë kryesor që njerëzit paragjykojnë. Faktor psikologjik, faktor social e kulturor, si dhe faktor ekonomik. Shpesh herë, kur njerëzit ndodhen në vështirësi, përpiqen të gjejnë fajtorin. Kush e ka fajin? Është një pyetje që bëhet nga shumë njerëz dhe është me të vërtetë e vështirë që të gjesh një përgjigje. Duket mjaft e vështirë për një person të pranoj pjesën e fajit që i takon, ose të përpiqet që të përballet me problemin. Nëse një person me ngjyrë do të bëjë diçka kundër një të bardhi, atëherë reagimi do të jetë: të gjithë personat me ngjyrë janë shkaku i problemeve të mia. Në vend që të referohemi vetëm një personi, fatkeqësisht përgjithsojmë, e si rezultat, të gjithë personat me ngjyrë do të jenë shkaku i mërzitjes sonë. Që prej fëmijërisë, fëmijët marrin udhëzime nga prindërit se si duhet të sillen ose me kë duhet të shoqërohen. Ndodh që prindërit mbjellin mendimet e tyre tek fëmijët. Francis Abode thot në librin e tij Fëmijët dhe paragjykimi se ne mësojmë që prej një moshe fare të vogël të urrejmë gjithçka që familja ose të afërmit tan urrejnë. Nëse prindërit nuk flasin me një komshi për shkak të një konflikti që mund të kenë pasur, atëherë gjithë familja do të krijojë një imazh negativ për komshiun. Paragjykimi është një fenomen i cili është mjaft mirë i rrënjosur edhe në shoqërinë shqiptare, duke përfshirë edhe të rinjt, ndoshta sepse jemi ne që lejojmë që ky fenomen të marrë pjesën më të madhe të kohës sonë, duke lënë mënjan gjëra më të rëndësishme, të cilat mund të jenë më të dobishme për të tashmen e të ardhmen tonë. Ose ndoshta për ne është e pamundur të jetojmë pa paragjykuar të tjerët. Për të parashtruar më mirë faktin e mësipërm,
ku shumë prej të rinjve në shoqërinë shqiptare e kalojnë kohën e tyre të lirë duke paragjykuar të tjerët, kanë bërë një studim në Universitetin e New Yorkut në Tiranë. Në mënyrë që të mblidhja disa të dhëna, ju shpërndava 40 studentëve të këtij universiteti një pyetësor ku kërkohej të merri informacion mbi pyetjet se si paragjykimi perceptohej nga të dyja gjinit, nëse ata paragjykonin të tjerët në bazë të veshjes, apo preferonin që t'i njihnin para se të krijonin një mendim të përgjithshëm. Sa të ndikuar ishin nga mendimet e prindërve, ose të rrethit shoqëror për të krijuar një mendim ndaj një personi tjetër dhe a mendonin se paragjykimi mund të dëmtojë jetën e tyre shpirtërore. Nga mbledhja e të dhënave rezultoi se si femrat ashtu edhe meshkujt paragjykojnë të tjerët pa i njohur fare ata. Nga 40 persona të cilët plotësuan këtë formular, 20 prej tyre ishin vajza dhe 20 djem. Si përfundim, u pa se 11 djem nga 20 paragjykojnë të tjerët pa i njohur fare ata dhe 13 vajza nga 20 paragjykojnë të tjerët pa patur ndonjë informacion rreth tyre. Duke marrë parasysh këto të dhëna, 55% e meshkujve i paragjykojnë të tjerët pa asnjë bazë. Tek femrat, kjo shkallë është më e lartë, 65%. Kur studentët ju përgjigjen pyetjes se si e krijojnë një opinion rreth një të panjohuri, 16 meshkuj u përgjigjen se ndikohen nga opinioni që ka për ata familja e tyre ose rrethi shoqëror. Në anën tjetër, 18 nga 20 femra dhanë të njëjtën përgjigje. Nga të dhënat e mësipërme, mund të shikojmë ndikimin e madh që kanë prindërit dhe shoqëria në krijimin e një opinioni tek vajzat dhe djemt. 80% e djemve krijojnë një opinion për personat të cilët nuk i njohin në bazë të opinioneve pozitive ose negative që ka familja ose shoqëria e tyre për ta. Tek femrat, kjo shkallë ishte akoma edhe më e lartë, ku 90% e tyre janë të ndikuara nga prindërit edhe shoqëria. Disa fakte janë mjaft interesante për sa i përket ndikimit që ka paragjykimi në jetën tonë shpirtërore. 85% e meshkujve që ju përgjigjen kësaj pyetje besonin se paragjykimi nuk mund të ndikojë as të shqetësojë jetën e tyre shpirtërore. Për sa u përket femrave, 40% e tyre besonin që paragjykimi nuk mund të ndikojë në jetën e tyre shpirtërore. Nga këto të dhëna, duket sikur femrat janë më të ndjeshme se meshkujt. Edhe në rastin kur paragjykojnë të tjerët, pjesa më e madhe e tyre besojnë se paragjykimi ndikon në jetën shpirtërore. Në anën tjetër, për meshkujt është diçka që ndodh dhe kjo nuk mund të ndikojë në jetën e tyre shpirtërore. Pra, edhe meshkujt edhe femrat kanë një shkallë të konsiderueshme të paragjykimit. Këto të dhëna tregojnë se të dyja gjinit në Shqipëri paragjykojnë të tjerët pa njohur fare ata. Pra, pjesa më e madhe e pjesëmarrësve në këtë studim paragjykonin të tjerët duke u bazuar në atë çfarë shikonin edhe dëgjonin, sesa të kishin një eksperiencë personale pozitive ose negative me personin që paragjykonin. Paragjykimi ndaj të tjerëve është një element i përditshëm i përfshirë në jetën tonë. Shumica e njerëzve besojnë se nuk janë duke bërë diçka të keqe nëse paragjykojnë të tjerët. Bisedat kryesore që diskutohen sot midis të rinjve janë të lidhura me veshjen e dikujt tjetër, mënyrën se si ecën, se si flet, e shumë gjëra të tjera si këto. Duket mjaft e vështirë që çdo person të shikojë jetën e tij personale dhe të përpiqet ta përmirësojë atë. Familja dhe shkolla konsiderohen si burimi i edukimit për brezin e ri. Ndoshta kjo do të jetë një nga sfidat e këtij shekulli në Shqipëri, për familjet dhe shkollat, të rrisin nivelin edukues dhe të ushqejnë zhvillimin shpirtëror tek të rinjt, duke i ndërgjegjësuar për efektet që paragjykimi ka në jetën e tyre. Ndoshta duhet të kujtojmë më shpesh një fjalë të urtë e cila thotë: asgjë nuk kushton më lirë se sa një fjalë e mirë. Manastiri bukur, manastiri shkretë, qëndron mbi një shtëp, atje lart mbi det. Manastiri bukur, manastiri qetë, përse të praktikë, përse të lanë të shkretë. Tani jam i mirë, tani jam i shkretë, por tjetë do të vinë, do të vinë vërtet. Tani jam i mirë, tani jam i shkretë, por tjetë do të vinë, do të vinë vërtet. Manastiri bukur, bitë pse të lanë, manastiri shkretë,
tua. Por një ditë të bardhë, djemtë do të vinë, djemtë mi të bukur, djemtë që mi grinë. Por një ditë të bardhë, djemtë do të vinë, djemtë mi të bukur, djemtë që mi grinë. Nga të mbretëria ka mbetur vetëm mbreti, bitet i avranë, ja përmbiu deti. Ndon se i plagosur, qëndron prap i qetë, pa i kur nuk ves, është mbret për jetë. Do të vin nga deti, nga toka dhe nga ret, s'do më len të mjerës, do më len të shkret. Do të vin nga deti, nga toka dhe nga ret, s'do më len të mjerës, do më len të shkret. Por ai mbi shkëm, prapë po qëndron, bitet i të vrarë, duket sikur mbron. Përseri mbi shkëm, përse gjithçka duron, çfarë pretënim, për çfarë po lufton. Bitemi të vrarë, do ngjallen përsëri, tek mua do të rinë, do më bëjnë të ri. Bitemi të vrarë, do ngjallen përsëri, tek mua do të rinë, do më bëjnë të ri. Manastiri bukur, mirë më bëj dhe mua, manastiri shkretës, sa shumë që të dua. Manastiri bukur, mirë më bëj dhe mua, manastiri shkretës, sa shumë që të dua. Përtesa për punët shpirtërore. Ruaje shpirtin tënd nga paraliza e frikshme që etërit e quajnë plogështi. Do me thënë, përtesa për veprat shpirtërore. Të kujtosh gjithmonë fjalët e apostullit që na këshillon. Mos u tregoni të përtuar në zell, jini të zjarrt në frym, shërbejini Perëndis. Mos je dembel dhe i vakët që atëherë të mos dëgjosh fjalët, por mbasi je kështu i vakët dhe as i ftohtë e as i ngrohtë, unë do të vjell nga goja ime. Përpiqu, vigjëlo, kthjellohu, mos e humb kot kohën e jetës tënde, kohën që të dha për kultivimin e shpirtit dhe për përfitimin e të mirave të përjetshme. Bëj kujdes që të mos kaloj asnjë ditë e jotja pa vepra shpirtërore. Koha që kalon nuk kthehet prapa. Jeta jon është si një luftë, si një pazar, si një shkollë, si një udhëtim i gjatë detar. Në luftra nuk ka prehje, në treg nuk ka vend plogështia, në shkollë nuk lejohet indiferendizmi, në udhëtim detar nuk ka vend pakujdesia. Prandaj, mos je dembel, mos i lër pas dore punët e Perëndis, por ushtrohu dhe mundohu. Ja, fusha e betejës për ty, ja pazari, ja shkolla. Talantën që ke, mos e fshi, por shumëfishoje atë që atëherë të mos dëgjosh, shëmbërtori mbrapsht dhe përtac. Ti e di se unë korr atje ku nuk kam bjell dhe vjell aty ku nuk kam shpërndar. Ti duhet ja kishe besuar denarin tim bankierëve dhe kështu në kthimin tim do ta kisha marrë me interes. Si do të përgjigjesh atëherë ditën e frikshme të gjyqit, që jo vetëm që nuk e shumëfishove talantën tënde, por që as disponon kamatën e saj? Vigjilenca shpirtërore dhe përpjekja jote ndaj së keqes demoniake do të zgjatin deri në fund të jetës tënde. Ji besnik deri në vdekje dhe unë do të jap kurorën e jetës. Dhe kjo, sepse Satanai vazhdimisht rrezgjuar dhe kur nuk qetësohet, por si luani i egër vërtitet kudo të glabëroj, këdo që i është shmangur. Mirë atë që do të gjej të fjetur, veçanërisht bëj kujdes. Gjithë ato që të rekomandon Solomoni i Urt, shko tek Milingona, o përtac, vëre zakonet e saj dhe bëhu i urt. Ajo nuk ka as kryetar, as mbikëqyrës, as zot. E gjen ushqimin në verë dhe e mbledh zahiren e saj gjatë korrjes. Deri kur o përtac do të rish duke fjetur? Kur do të shkundesh nga gjumi yt? Të flesh pak, të dremitesh pak, të rish me duar në hije për të çlodhur. Kështu varfëria jote do të vijë si një vjedhës dhe skamja jote si një njeri i armatosur. Ja pse nuk duhet të jesh përtac,
por me gatishmëri të bësh të mirën. Sepse tani është koha e punës, më pas është koha e shpërblimit. Në tokë luftë, në qiell prehje. Detyrimisht do të bësh një prej të dyjave, ose do të fitosh, ose do të humbasësh, ose do të mbetesh pranë Perëndis, ose do të ndahesh prej tij. Rrugë të tretë nuk ka. Mos të vijë keq të mundosh trupin tënd për hir të Krishtit, sepse ai e krijoi. Mos u trem para dhimbjeve, sepse ai ka fuqinë të shërojë çdo plag. Mos të vijë keq t'i ofrosh gjithë qenien tënde, sepse ai do ta ripërtëri, do ta lavdëroj dhe do të ta ofroj përsëri, të shoqëruar nga virgjëresha, do me thënë virtyte, shoqe të saj, që do të paraqiten ty në mbretërinë e qiejve. Ashtu si Krishti vuajti për hirin tënd, ashtu vuaj edhe ti për hir të Krishtit. Hidh një sy përreth teje dhe shiko sa dhimbje, sa vështirësi, sa hidhërime ekzistojnë tek njerëzit. Sa do fatkeqësi të kesh, ka të tjerë që kanë më shumë. Lavdëro dhe falendero Perëndin që nuk të dërgon fatkeqësi më të mëdha. Merr guxim, ndrysho dhe bëhu i pëlqyeshëm tek ai me përpjekjen tënde shpirtërore. Me pak mundim të përkohshëm, do të shijosh të mirat e pafundme dhe të përjetshme. Ato gjëra që syri nuk i ka parë dhe veshi nuk i ka dëgjuar dhe nuk kanë hyrë në zemër të njeriut, janë ato që Perëndia ka përgatitur për ata që e duan atë. A e di pse pushtohesh nga dembelizmi shpirtëror dhe plogështia? Sepse nuk e do Zotin me gjithë zemrën tënde. Dhe kushdo që nuk e do Zotin me gjithë zemrën e fuqinë e tij shpirtërore, e shikon rrugën që të çon në jetë shumë të ngushtë dhe të vështirë. E ndjen zgjedhjen e Krishtit të rëndë dhe ligjin e tij të parealizueshëm. Duaje Zotin me gjithë zemrën dhe me gjithë shpirt dhe me gjithë forcën tënde. Dhe atëherë do të ecësh në rrugën e tij me guxim dhe gatishmëri, duke i konsideruar të gjitha si plagë që të fitosh Krishtin. Shenjtorët e kishës son që e deshën thellë Perëndin, çdo mundim për hir të tij e konsideronin çlodhje, çdo dhimbje gëzim, çdo hidhërim bamirësi. Madje, disa të djegur nga dashuria hyjnore nuk duruan as edhe për pak që të frenonin atë pasion të rrëmbyeshëm që i nxiste drejt bashkimit me Perëndin. Gjithashtu, përbuzën edhe nevojat më kryesore njerëzore, ushqimin dhe gjumin, që të mos privoheshin nga komunikimi i pakufizuar dhe i pandërprer i tyre me dhëndrin e zgjedhur. Kaq të zjarrt dhe të tërhequr prej dashurisë hyjnore ishin shpirtrat e shenjtorëve, me gëzim si engjëj të patrup jepeshin në kreshma mbi njerëzore, agripni të pafundme, lutje pa pushim dhe lavdërime ndaj Zotit të dashur dhe për hir të tij arritën deri në vdekje duke e përballuar atë jo si të keqe, por si shpëtim dhe mundësi të bashkimit absolut dhe të përjetshëm me të. Sigurisht, të gjithë këto që arritën do të ishin të parealizueshme nëse në dashurinë e tyre ndaj Perëndis nuk do t'i ndihmonte hiri hyjnor, i cili fuqizon gjithsa tregojnë dashuri të vërtetë ndaj Zotit. Kështu, të gjitha bashkëveprojnë për të mirë, që të vërtetohet gjithmonë ajo që ai thot: zgjedhja ime është e ëmbël dhe barra ime është e lehtë. Përgatitu pra o vëllai im, përgatitu për pritjen e dhëndrit qiellor e të përmbilavdëruarit Zotit Jezu Krisht. Ja se ku vjen dhëndri mu në mes të natës dhe luma i të cilin do ta gjej zgjuar. Zgjohu, përgatite lambadën e zemrës tënde, po vjen ai që bashkë me të do të jetosh dhe do të ngazëllohesh përjetësisht. Bëj kujdes që të mos shuhet lambada jote. Bëj kujdes që të mos vijë gjumi i shpirtit tënd nga plogështia dhe përtesa. Je gati që të pranosh brenda teje Zotin e lavdis. Tashmë erdhi dhe po troket në derën e zemrës tënde. Dëgjoja atë. Ja, unë qëndroj te dera dhe trokas. Nëse dikush dëgjon zërin tim dhe do të hap derën, unë do të hyj tek ai dhe do të ha darkë me të dhe ai me mua. Kujt fiton, do t'i jap të ulet me mua, mbi fronin tim, sepse sikurse edhe unë fitova dhe ula me atin tim mbi fronin e tij. Kush ka vesh, le të dëgjojë atë që u thot fryma e kishave. Rini e Krishtit do të shkojmë me krah, do themi prej ti kim që zivi na fal, na pregji
ishte edhe emisioni për ditën e sotme. Në emisionin e sotëm folëm për paragjykimi dhe përtesa për punës shpirtërore. Ju rikujtojmë të na ndiqni në FM 88.5 MHz Tiranë dhe Durrës, FM 88.7 MHz Korçë, FM 93.4 MHz Elbasan, FM 98.7 MHz Fier. Gjithashtu mund të na ndiqni dhe në websajtin ton radiongjallja.org. Si thellon mbuloi dhimbja kudo, sepse unë nis prej vendit të keq. Njerëzia u përujnë dhe nuk duroi më. Nga unë Antea Moçi, Dhe Zoica Ballo. mirë dëgjofshim në emisionin e ardhshëm. Edhe qencina do shpërndaj më brenda në vorku, brenda te. Dëgjuat emisionin Zëri i Rinisë.